Atëherë, mirëdita, të nderuar kolegë! Fillojmë mbledhjen e grupit parlamentar. Ndjesë fillimisht për vonesën, po një pjesë prej nesh ishin në takim me përfaqësuesit e Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Europian. Një pjesë të kolegëve janë në komision dhe do bashkohen rrugës. Fillimisht ia kaloj fjalën kryetarit të partisë, zotit Berisha, pastaj fillojmë mbledhjen për çështjet që kemi në rend dite. Doktor. Mirëdita. Situata, gjendja në Shqipëri po bëhet çdo ditë dhe më e rrezikshme. Edi Rama po sillet si lopë e çmendur. Po të marr hua një term nga veterinaria, nuk mund të ketë kualifikim tjetër. Në një sfidë të hapur të Kushtetutës së vendit, në një sfidë të hapur të ligjeve, kodeve të vendit, ai vendos në vend të zbatimit të tyre, në vend të zbatimit të kërkesës të bazuar të Prokurorisë Speciale, vendos krijimin e barrierave speciale për mbrojtjen e vetes së tij. Vendos të tejkalojë Kushtetutën nëpërmjet ligjeve personale, krijimin e mburojave në mënyrë që ai dhe organizata kriminale që kryeson të vazhdojë plaçkën, grabitjen, plaçkitjen e shqiptarëve pa asnjë llogari para ligjit. Ju do thoni pse unë them lopë e çmendur. Them sepse humbet, ka degraduar psikikisht në mënyrë totale. Të dashur qytetarë dhe qytetare, në amandamentin që ka sjellë për mbrojtjen e vetes së tij, për të korruptuar me ligj gjykatësit kushtetues, ka përfshi dhe ata në mburojën e turpit ligjore ndaj anullimit, ndaj pezullimit nga detyra. Po duhet të jesh lopë e çmendur. Të mos lexosh Kushtetutën e cila në mënyrë taksative përcakton se gjykatësi kushtetues pezullohet. Pra, Kushtetuta për gjykatësin kushtetues ka përcaktuar pezullimin, çka do të thotë se gjithçka tjetër për të ngjashëm përfshi presidentin e Republikës, që nuk është i zgjedhur nga populli, është i pezullueshëm për Kushtetutën. Kushtetuta në frymën e saj dhe ligji në zbërthim të Kushtetutës nuk pranon pezullimin. E të zgjedhurve direkt nga sovrani. Pra, çfarë bën kushtetuta? Çfarë, pse ligji? Pse ligji ndalon këtë? Sepse ligji i referohet frymës dhe nenit sovranitetit kushtetues. Sovranitetit që buron nga populli. I zgjedhuri nga populli nuk pezullohet. Kryeministri pezullohet. Sepse nuk zgjidhet nga populli. Atyre që mund të thonë, jo u them, ka kryeministra që zgjidhen direkt nga populli. Po. Ai ka emrin, kur bëhen zgjedhje, kryeministri votohet si kryeministër. Janë direkt të zgjedhur nga populli. Dhe janë jo një, po disa në botë. Kurse ky është i zgjedhur nga presidenti, është se në fund dekretin e ka presidenti. S'ka asnjë mburojë nga pezullimi. Ky po shkel kushtetutën. Pra thashë dhe njëherë, se duhet të jesh si ai që të mos lexosh kushtetutën. Të përfshish, çfarë tregon kjo? Kjo tregon se ai me çdo kusht don të korruptojë gjykatësit kushtetues të cilët s'mund ta pranojnë kurrë një nen të tillë. Po si mund të pranojë gjykatësi kushtetues një nen të tillë kur kushtetuta thotë pezullohet? Ishin të pandërgjegjshëm. Të pandërgjegjshëm. Pa karakter. Katër gjykatësit që nuk votuan së bashku me të tjerë në favor të masës së SPAK-ut për Lubi Ballukun. Imagjinoni ju Fjonën, Papajorgjin, një ekstremiste e, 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 ekstreme. Ta pyes unë atë, zonjë, kur kushtetuta të pezullon ty, që je në hierarkinë më të lartë të këtij shteti. Na thuaj pak, thuaju shqiptarëve, pse nuk pezullohet Lubi Balluku, apo ka paguar? Dhe sa të ka paguar, ty dhe të tjerë tjerë me radhë, më thonë, apo i Sandër Beci me, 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 me kompani. Shikoni çfarë turpesh ka, e? Dhe tani, tani ky për të shpëtuar ligjin, se e din që ky ligj s'qëndron, ky është një, vetëm një njeri si ai mund, mund të marrë një nismë të tillë. Tani thotë, po përfshi dhe ju. Dhe, dhe me mercenarë të llojit Papajorgji, apo Beci, beson se do mund ta do mund ta bëjë të përtypshëm ligjin. Këta s'kanë ligj as moral. Kodi i tyre politik është vetëm hajnia, vjedhja, vjedhja dhe vetëm vjedhja. Që në momentin kur kushtetuta thotë se gjykatësi kushtetues pezullohet nga detyra, Kushtetuta, libri themelor i shtetit, i ka dhanë legjitimitet masës së pezullimit pavarësisht nga dega e pushtetit, përveçse kur ai buron direkt nga populli. Kur buron direkt nga sovrani, deputeti, këshilltari. Këta kemi ne deri sot. Dhe kryetarët e bashkive. Urdhëro? Dhe kryetarët e bashkive. Edhe kryetarët e bashkive, po, po edhe kryetarët e Këta kemi ne, pushtet që buron direkt nga qytetarët. Po, kur, kur ke krye me çdo firmë krime dhe plaçkë, sigurisht verbohesh. Nuk lexon dot as kushtetutë, nuk lexon dot as ligje, nuk njeh asnjë normë morale. Dëgjoni tani. Dhe bën këtë veprim, më falni, se është shumë. E bën këtë veprim pavarësisht nga paralajmërimet ultimative që ka marrë nga partnerët tanë se nuk do të tolerohet asnjë pengesë për drejtësinë. Tani këta partnerët tanë, duhet t'jua them shqiptarëve, në mënyrë absolute nuk kanë asnjë interes tjetër përveç interesit të qytetarëve shqiptarë. Por ama, këta partnerët tanë kanë dhënë për qytetarët shqiptarë gjatë këtyre 35 viteve të paktën 8 gjer në 10 miliard euro në mijëra dhe mijëra projekte nga Kakavija gjer në Vermosh që kanë nxjerrur këtë vend nga koha e prapambetjes më të thellë, e kanë sjellë në këtë, kanë kontribute substanciale. Pra, ky që don të shkelmojë, se ç'po kërkojnë ata? Ata sigurisht, ato ndihma, ato projekte, që janë mijëra, jua them unë ju, janë me mijëra, ujësjellësa, ferma, kudo, kudo. Ato projekte i kanë dhënë për qytetarë të një vendi që duhet të gëzojnë ligjin, të drejtat, të zhvillohen, dhe i kanë dhënë për një diktaturë. Nuk ndihmojnë diktatura. Dhe ky tani do të thotë se nuk jemi Gjermania, se nuk jemi Danimarka, se nuk jemi Austria. Pse? Sepse kërkojnë zbatimin jo të kushtetutës tyre, tonës, kushtetutës tonë. Qytetarët duhet ta dinë se ky po sillet në mënyrën më antishqiptare, po shkelmon interesat e çdo qytetari, po shkelmon të ardhmen e shqiptarëve, po detyron, po detyron partnerët tanë që të mbyllin çdo ndihmë ndaj Shqipërisë, integrimin ndaj Shqipërisë, sepse si ky nuk ka absolutisht asnjë kryeministër në vendet që pretendojnë për të bërë, për të ecë drejt Bashkimit Europian, që të mund të marrë, të imagjinojë të marrë masa të tilla. Këtij, ky ka humbë çdo moral. A e ndëgjoni ju, a e ndëgjuat ju se, se si përulej, si langaraq, Mirlindës së krimit. Se ka hall, se mos bëhet pentito. Ekzakta, më thotë. Po si mund të... Që është, si mund të admirosh ti një njeri që në sipërmarrjen e të cilit janë marrë pengje. Ka funksionuar si një organizatë e mirëfilltë kriminale e drejtuar nga e drejtuar nga Ergys Agasi. Ju flisni për Epsteinin. Nuk është gjë Epsteini, jua them unë ju ç'është Ergys Agasi për Shqipërinë. Ergys Agasi për Shqipërinë është është gropa e zezë më e madhe që mund të imagjinohet. Se kontrollonte çdo qytetar shqiptar. Vidhte çdo qytetar shqiptar. Vidhte të dhënat. Vidhte çfarë kishin shqiptarët në telefona, në kompjuter, në shtëpi dhe çdo gjë tjetër, të regjistruar në institucione shtetërore. Shërbimi informativ e kishte një gotë ujë, një kafe. Po, po, se dhe atje Mirlindë tjetër është ajo. Edhe ajo është si Mirlinda. Po jua them unë. Një Mirlindë në llojin e vet. Shteti ishte Ergysi, ishte Edi Rama. Kjo është e vërteta, më thonë. Prandaj dhe sot qytetarët duhet të marrin në dorë fatin e vet, fatin e Shqipërisë. Lopa e çmendur duhet të përcillet ku e ka vendin. Ky po sillet në këtë mënyrë. Nuk tejkalon çdo lloj në vend se në vend se të japë dorëheqjen menjëherë. Të largohet urgjentisht nga pushteti. Po bën gjithçka. Edhe edhe plumbat mbi demonstruesit. Janë me urdhër të tij. Se të qëllosh në ballë, të qëllosh në kafkë, anash, mrapa, në, në kafkë, ke vetëm qëllim që t'i lash, t'i lash të vrarë në vend. Unë i them Edi Ramës, jep dorëheqjen, se absolutisht nuk ka forcë në botë që të na pengojë, të pengojë shqiptarët pa të larguar ty. Se po sillesh në mënyrën më të pakonceptueshme. Ishte e lehtë ajo që thashë lopë e çmendur, po je një armik i urryer, një armik i urryer i shqiptarëve me këto që bën. Dhe që ke bërë. Tani sot niset edhe ai do përpiqet ta paraqesë në propagandë, të dashur qytetarë dhe qytetare, Shqipëria është anëtare e bordit të paqes, e cila është themeluar nga presidenti Trump, natyrisht do ketë një përfaqësues. Po shkoi ky apo shko, do shkonte Harami, shqip, të dy një fatkeqësi kombëtare janë. Dhe kështu siç shkon do kthehet, shkon hajdut kudo që shkon, kthehet hajdut kudo që kthehet. Ndaj dhe ju siguroj se ftesa ka lidhje me Shqipërinë dhe nuk ka asnjë lidhje në mënyrë absolute me personin e shpërfytyruar që është sot, që është Edi Rama sot. Atëherë, faleminderit shumë mediave, vazhdojmë mbledhjen e grupit me dyer të mbyllura.